Labove madhe e njohur edhe si labove e zhapës, por edhe si fshati njëriut që kanë dezur pishtari në lojrave olimpike, Vangel Zhapa nuk i ka shpotuar emigracionit dhe migracionit. Sot në rrugët e këti fshati i gjenë vetëm të moshuar, të cilët rëfejnë se dikur këtë fshat kishte rreth 500 banesa, ndërsa sot kanë betur vetëm 20 shtëpi të banueshme. Kishte shumë gjallëri. Ka një ku vëth 25 familje këte. A një këtu, më i riu jam una. Që ju i bje të jeni, sa vjeqë? Unë jam gjeshe 4 vjeqë. Ljabove e zhapës ndodhet rrët 700 meter mbi nivelin e detit, duke bërë këtë fshat të keti jo vetëm një klim të pastër, por edhe natyra tradita, e emri të madhit Vangel Zhapa, po e kthejnë në agentën turistike, duke në citur banor për të investuar në turizëm. Tani ka filluar njeri po e ndërton, është e mingrat në Greki, vjen her pasere, dhe ajo godina i kështë aty në mesë shtetit, për pako mund të kthejt në turizëm. Ky ishte një udhëtimi shkurëtër në labove në shapës, me njerës punëtor, traditën që mundohen të arruajnë nga ta pak banor të mbetur, ku fjala mikë është e shënuar në gjithë të portë.